edhe një një sen për du me thonë artit parja bro është një mjet a bërë me lujso pak përnë parja është një mjet për cilën ju ndakordu njerëzimi vesh me noj me noj mshelis më më sujt edhe me noj këto parja është një mjet që ju ndakordu njerëzit për me i kompenzu një një tjetrit aspektin transakcional të shpenzimeve ok du me thonë po e, e mi mirë super është ok e, tash Unë për shumë një shok i temi, ja ku një faqe para një 5-6 vjetë, faqe web aplikacion. Gojja kompleks, me, me kërkese që ka pas. Ta shë e ka pas një golf shtach. Edhe në e në marrë vesh, unë kom një akurin aplikacionin, e kam adhon golf shtachin. Ku, ku më ngelli parja këtu? Dhe të piti, apo ku këtan? Yes. Këtë. Parja u bëjë pa vleshme këta, në s'pat kur farën asaj s'mur para, asë zda para, asë në zda para, asë mora para. apo pa këtan? Më dhe vesh një dakordim, që zakonisht ndodhë me para, këtu voli me një dakordim komplet tjetër. Më në dhe është mjeti, se kur e shenjtron parën ti, kemi e fillu qëllimet me ja dediku pasaj parës. Bjo, parë e do të më konë konsekuence e, e prodhim të arisë tonë dhe e veprimit tonë. Pra ndaj, kërë të fillon mu edukur që je, okej, okay, për shemëll iPhone-in, kërë e kumë iPhone-in 4-sh, 2011 1200 euro, me starkart tebit, atështë se këmë ditë që jo haram, në më thënë të të bionës, Aja i fonë ka kushtu për 1.200 që ka pasë qëmimi të kësha blek kesh, si kisha unë, se në 600, erë, 588 në fakt, në të më në fësër kërë rogën atë vakt, iPhone i 1200 eurove më kushtoj 1500 për shkak të vonesave të hamomit hyrës me ato normat e kësës të kamatës. Okay. Mirë po, kërë e këmë bleu në iPhone-in, do nësë një parë iPhone-in e këmë gjep, a ditë kërë këmë mesin për prizrenë, më ka do kështë që jam ka e di në ketë prizrenit që këmë iPhone-in e. A për këptan? fundit? Po shë sa erë ka rabë prej dorës atë në keramikë edhe asë një element emocional nuk mu luhat në, në trupin tem, kjo më ka të bëmë me menu diçka shkautën, atë në pse, pse ju manifestu në dryshë une, me vetë vetën, për ta rëfej, dhe temi atë në që ja ku ngritë vetë vetës, pse une u manifestuva qash me këzim, kërë ku blej iphone in e para atër, me tash që ju ku mblia të fundit, që ka kushtu 1.4500 do këtë prapë, po s'ko mas një lidhje emocionale me, me paisjen, apo mërëvesh, i njeti person, i njeta paisje, dhe temi, po paisja ma e re, po i njeti prodhim model, i i i i, i gadgetit veç në dy rrethona të ndryshme unë herën e parë pe vlerësoj shumë herën e parë se pe vlerësoj hiç. Pse? Sepse herën e parë kum te kum te i kalu normën e kushtit të parë të kulturës fiskale. Do të thonë ne kum pas rrogën 530, 3 muju u dash më së hëngër, më së pimës më shpenzua as nitro për më mrin iPhone-in e zamanit të tërshëm. A kupton? Tash tash s'm duhet as muj me shpenzu dhe bleja iphone sa erdhu. Mos ka se ka vlerën, domethënë nuk ka parë ashi ma ka pas zgjidhën. Po e kum pa çoj, okay, po ko ka i arritshëm kjo. Pse mu ka dashur mu mund për me arrit me blej iPhone-in 2011-ën, mu kum që sikum boni jo bo një, bo një arritje, apo u thën, perceptimi që ju jo dhon pajisjes hekurit, më është bëu mu me u që se unë kam një lloj statusi social e kum boni arritje, çoj fucking fake, apo komplet kjo bullshit. Do të thonë vetë që, të edukat, do të më marr do të më ta thonë ai kush do të më lexon libra, për më fillu më e pa pastaj vetveten se çysh më manifestojnë rrethona, të pasunisë edhe një modestia.